Konfirmimin detyr i numrit 2 të policisë shtetit, operativit të sigurimit shtetit, Gjovanin Loka, është një shembull flagrant i kriminalizimit të policisë në drejtimin e Edi Ramës. Shkelja e rëndë e ligjit për të mbajtur e për të promovuar në polici njerëzit e sigurimit shtetit është tregues i shndrimit të policisë në një organizat në shërbim partisë, partisë shtet dhe jo qytetarëve. Me mbajtjen krye të policisë së shtetit të Gjovanin Lokës, kundër ligjit vettingut në polici, policia e shtetit i është dorëzuar pa kushte organit që mbajti nën terror vendin për 45 vite. Mënyra armiqësore në sjelljen e qytetarëve, metodat që përdor për të shtypur, dhunuar, rrahur e nëpërkëpur qytetarët janë tregues i zaptimit të policisë nga ish sigurimësat. Numri 2 i policisë shtetit do duhet të dëbohej nga policia së paku për arsye se ligji i vettingut në polici shkruan e bardha mbi të zezë. Në nenin 38 shkronja G se qenja antari i sigurimit shtetit përbën kusht skualifikues. E një fakt i tillë është i dokumentuar zyrtarisht nga autoriteti i dosjeve. Jo vetëm kaq. Numri 2 i policisë shtetit do duhet të dëbohej edhe për faktin se e fshehu një fakt të tillë në formularët e vetë deklarimit. Njëni 62 i ligjit vettingut policie përcakton shprehmisht se mos pasqyrimi i të dhënave përbën në vetvete shkak për shkarkimin nga detyra. Për të mbrojtur një antar të sigurimit shtetit, në shkelje të rënd të ligjit, drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu ka mashtruar publikisht duke shpërdoruar detyrën. Ne disponojmë dokumentat e plot, që e provojnë këtë mashtrim. Instituti i studimeve të krimeve të komunizmit dhe pasojave të komunizmit i ka kërkuar informacion drejtorit përgjithshëm të policisë Ardi Veliut për të dhënat që ai dispononte mbi antarët e ish sigurimit shtetit, të cilët janë ende në radhët e policisë. E ja, ky është dokumenti. Ky është dokumenti, është kthim përgjigje nga drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu. Me anë të këtij dokumenti, drejtori i përgjithshëm ka guxuar të mashtrojë dhe të mohoj me shkresë zyrtare ekzistencën e ish sigurimësave në policinë e shtetit. Kur një derë më tutje, numri 2 i policisë Gjovanin Loka jo vetëm rezulton që ka kryer shkollën e sigurimit, por dhe ka punuar operativ i sigurimit shtetit në diktaturën komuniste. E vërteta është se ekspertët llogarisin se në këto 7 vite e gjysmë janë më shumë se 500 sigurimsa të tjerë, të cilët janë rifutur, janë rekrutuar dhe punojnë në nivelet më të larta të strukturës policisë shtetit. Tallja me ligjin, kompromentimi kriminal i policisë shtetit, duke ringjallur jo vetëm në metoda, por edhe në personel njerëzor ish sigurimin e shtetit, është një këmban alarmi se projekti politik i Edi Ramës nuk ka lidhje me demokracinë, as me shtetin ligjor. Kjo është një arsye më shumë se përse shqiptarët në rastin më të parë do të arrëzojnë me vot këtë regjim autokratik, duke i dhënë vetes një shans real për të zgjedhur në një qeveri dhe një kryeministër normal, i cili ka të parin interesin e qytetarit. Faleminderit.